A po të vjen marre, Hasan? Pse more Dritë? Ça ki, ça gjet? Qysh i paftyrë e kishe përzonë Fadilin prej shpisë? Mos më thuj i paftyrë, mu. Se sen të keqe s'kom bo. E kom përzonë normal, se hajn. Ça pat me të vjedh ty, ajo burri jem? Qysh be ça pat me të vjedh? Një ditë ma herët, ty t'i kam 20 euro. Edhe mu 20, qe, qështu. Ani a për 20 euro qitet njeri n'rrugë, a? Po nuk kam ma shumë, unë, oj Dritë, edhe ti e din. Se me pas ma shumë, edhe milionat mi pas, ai mi kish marrë. Që? Ngo mirë që po të thom. Edhe unë me qëtu po dal prej shpisë. Edhe mos gabo me m'lyp ku jam. A u kuptum? Ku je tu dash me shku? Qysh prej shpisë, çka je tu fol? A je në veti oj Dritë? Jo, una, shumë mirë jam prej teje, bile.